Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Çudia ndodhi, takohet Bora dhe Donaldi. Historia e Donaldit dhe Borës u përjetua nga çdo shqiptar, e madje ishte diskutimi çdo tavoline. Disa e mbronin me aq fanatizëm sa dolën dhe kundër Trixës. Historia e tyre u kthye në një telenovel ku të gjithë ishin kurioz të dini se çfarë do të ndodhte, aq më tepër pas daljes së Donaldit nga Big Brother VIP dhe pas ndarjes nga Trixa. Por megjithatë, e shumë pritura ndodhi. Burime të afërta kanë zbuluar se Donaldi dhe Bora janë takuar. Bora së fundmi ka bler një apartament afër kodrës së diellit, e pas ditë në mbrëmshme poshtë balkonit të saj është parkuar makina e tij Benz ngjyrë blu, e cila është Donaldit. Ata kanë zgjedhur të takohen në shtëpinë e Borës, e nuk jemi të sigurt nëse ky është takimi i tyre i parë, por megjithatë dim vetëm që ka ndodhur. Pavarësisht se si shkoi historia, duket se mes tyre kishte një kimi, të cilën nuk mundi ta thyen të dot as Trixa, as publiku dhe as kush tjetër. Por gjithsesi, asgjë nuk është e qartë se çfarë po ndodh mes Borës dhe Donaldit.